DMTD, Krenaria e qytetit të Durrësit, kanë zhvilluar me një rivalitet të plot ndeshjen e rallës së Ligës Unike kundër skuadrës së Prizrenit, e cila ka përfunduar në favor të ekipit kosovar. Liga Unike, kompeticioni mbar kombëtar i basketbollit, ka mbyllur ndeshjet e javës së 6 të sezonit të rregullt. Kjo javë e Ligës Unike u dominua nga skuadrat e Kosovës, të cilat siguruan 4 fitore në takimet kundër ekipeve nga Shqipëria. Prizreni fitoi mbrëmjen e së Dielës duke fituar ndaj skuadrës së Teutës me një ndeshje të luajtur me rivalitet dhe temperatura mjaft të ulta. Me gjithë rivalitetin dhe kushtet atmosferike as pak të favorshme, djemtë e detit humbën 97-109 ndaj një skuadre mjaft të mirë paguar si Prizreni që luajti në shtëpi. Në periodën e parë, bregdetarët ishin mjaft mirë, ku fituan me 10 pikë diferencë, ndërsa më pas, Prizrenasit ecën përpara duke fituar ndeshjen. Lojtari kosovar Ajdari me 23 pikë ishte lojtari më rezultativ për Vendasit, kuot me të njëjtën pikë që arriti dhe Brus i Teutës.